by the way. A vendosën këto? Jo, jo, zbuta. Zbuta pak, zbuta. Nga një shi tek pesa, Donika. Gëzohem që s'jam unë i keshi, këtaj fundate, nuk... Jo, po këtu po shoh që o kriju shoqni, Niko. Jo, unë e di shumë mirë, bisho, ka një problem sepse një vajzat i marrin personale dhe mendojmë që gjithmonë i ftuari special është ai që i mbron edhe i do pak më shumë edhe ne. Jo, se unë e peshoj si publik. Jo, Nikolera, nuk ka problem. Ju, ju jeni tu i pa. Është mendimi i saj. Unë jam tu i pa në televizor edhe po shoh që këtu ka vajza që janë vesh shumë bukur edhe janë vlerësuar me notën shumë pak. Do më thuash pak kush është grupi që ti mendon se është krijuar në Style Star? Krejt ato vajzat e vjetra, beshoj që krejt po të përkrojnë. Vajzat e vjetra janë Despina, Alda, Angie, Kristina edhe unë. Dhe me gjysmat nuk flet. Pesa... Me gjysmat nga ato nuk flet. Ne, unë personalisht flas me të gjitha, por që nuk është se jemi bërë shoqe. Flas gjithmonë për veten time. Okej, okay, atëherë edhe t'lutna, s'vë du me t'pa ma shumë. Viola? Pa komend, s'do t'flas fare. Mos fal, e ki jef provimin të kon. Nejse. Miranda, kalujem të komend t'jot. Viola, ke guxuar jashtë mase. Po për të paraqitur... Mos fal. Nuk e kuptojmë pse qeshën këta deri në tani, unë i dëgjova. Edhe njerëz të tjerë flasin. Të lutem, përqendroni pak zemër, ka guxuar se s'vin njerëz kështu. Me ty zemër fare njerëz, si fillim ose jo, më personale jo, gjithçka. Jo, jo, s'ka personale fare. Ajo ka guxuar dhe ka ardhur këtu të na tregoj stil. Tani unë s'kam mbaruar akoma së foluri dhe po them. Ka guxuar jashtë mase. Për mua ata e që i fundin, të e që atë pjesën lartë, të e që i qizmet, të vë një palë kra dhe të quhet Victoria Secret. Po nuk ka ndryshuar vendin, ka ndryshuar vendin e vajtjes. Do me thënë, po prezenton koleksionin tënd privat të intimo. Më thuaj. Po, do më të njënë 10 okay. Vajzat e cilat... Do lëri vajzat e tjera të vishën me robat e tua. Ti do kishe veshur ato reqipetat, një jaket, një par pantalona, the same color, dhe ishe okay për mua. Për sonë të Viola se i thanë gjithë këta, juria respekte. Rosh. Viola, gjykimet e ashpra nga ana jurisë. Se cili ka mendimin e vetë, duhet ta respektojmë çdo mendim që na jepet, sepse kur kemi ardhur këtu kemi... I kemi marrë disa gjëra parasysh, që jo të gjithë do na duan, jo të gjithë do na vlerësojnë në maksimum, do kemi njerëz që do na vlerësojnë edhe me 0, edhe minus 1, edhe minus 10, ka dhe njerëz që na vlerësojnë edhe plus 10. Kështu që për mua është e rëndësishme njerëzit që më duan. Kjo. Kaq. Okej, okay, Vion, faleminderit shumë. Faleminderit edhe juria.